Një njëri e rëndë kanë rënditë në mbrëminin së në nëntori fshatin si një dollë të Prishtinës. Dy personat armatosur i kanë zënë prit një atomjeti ku kanë tentuar të grabis një sende me vlerë, e më pas kanë qëlluar për vdekje një person. Mësoj e se viktime kësa njëri e të regjie kanë betur Liridona Morseli, gruja e shkëshiltarit e ishë presidentit të Kosovës, Beqet Pasoli. Gjarja ka ndohë dhure thorës të të njëzete në brëmjes, në rrugën Dali Palshici. Mediat Kosovare bëjnë me dje se vitimet 33 vjeqare është gjendur brenda në makinë, Në momentin e njërjes, Murseli ka qene shëshëruar me bashkortin e saj dhe dy fëmijët e mitur, të cilët ka shpëtuar nga kjatë në i grabitësve. Policia është në rëkim të autorëve të cilët janë larguar me një bëmëvë me targa të huaja. Rethorës 2020 kemi pranuar informatën për të shtëna me armë në rrugën dali palëshishi në Prishtin. Policia si dhe mikët e mërgjend me njëherë kanë dalë në vendin e njërjes, ku në një vetur kanë asë një jetë. Vdekin e viktimës femër e ka konstatuar e mjekësor në vendin e njërjes. Bështetur në informacionet e para, dyshojt se bëhet fjallë për vrasi më zjarri. Policia në koordinim e prokurorin ka një hetim sure dhe ndërmajrën të gjithëve primeve hetimore dhe të examinimi që do të ndimonin hetimin e gjarjesi dhe shqarim në plotë rastit. Si pas të raportimeve të medjave, dyshove se autorit të cilët kanë qime një automijet i bëmë me targa të huaja, i kanë zënë prit në imë mërselit i cilin dodoj në vetur së bashku me gruan dhe të fëmijët. Pas të shtënë dhe autorot janë largohen nga vendin në gjarjes në drejtim të paditur. Ndërko që prokuroria së bashku me polici kanë gritur një grup të përbashkët e dimor për të zbardur në gjarjen. Masoj se në deponime që në imur se ka dhëmë për para policis, ka thënë se autorot fillim ishe ka kërkuar senet me vlerë, duke u marë para dhe telefonat, e më pas gjarë do të merte edhe rrëdhen tragjike. Ivan Videnov ishtë, një prej zërave të fort proper andimor dhe në nënkryetari Lëvizës Zëri në zgjedhë parlamentarat e Serbis. Një herë është profesor në fakultetin e fizikës në Universitetin e Beogradit, ka konfirmuar se normalizimi mardhënjeve Kosovë-Serbi është një ndërshtuallet kresor të programit politik, në primit të cilit do të karoj në zgjedhje. Në një intervjus për portalin Malazes Analitika, a i ka theksuar se në zgjedhje 7.000 djetorit të të hyndu ke mos fshehur për më për njënjën e pavarësisë Kosovës dhe mbështetjen për rrugën e Kosovës drejtarën të në organizatën dërgomtare. Përfshirë organizatën e komeve dhe të bashkuara, di që qeveria Serbis e refuzon. Ne nuk fshihemi pas frazave boshe, ne duham të antarësojmë me njerë në NATO dhe të antarësojmë shpejt në BE. Ne mendojmë se Kosova shë pavarur dhe duham mardhënjë të ngushta misore me Kosovën, ka deklaruar Videnovic. Dërsa ka shtuar se do të avokojnë zyrtarish për i përsaktimin e plotë të politikës e rejonalet të Serbis. Në vitin 2003, në përsëri kemi rënë në regresionin në në e panevëshme të humbjes e ishë u dojesit e Serbis Lobota Milosevic humbjes e Kosovës duke e lëndë dhe pa papregur bardësit e fatkesis komtare dhe, dhe trastisë vitit 1999. Në vitin 2008 ja kemi dorëzuar vendin banditëve të regjimit të presidentit Rus, Vladimir Putin, ka potencuar në në kretari Lëvizje Zëri. Perspektive e Serbis dhe i të bashkimit Europian është shende e pasigurt. Gjithashtu mbetet e paqart nëse Serbia do të ndjek politika të favorshme nda i stabilitetit e rajonal. Serbia gjatë gjithi historisë së saj ka marshuar si pas një daullë e e kretë ndryshme nga pjesët jetër e botës përëndimore, duke refuzuar njojën e Kosovës dhe normalizimin e mardhënjeve. Charles Kapqen ishtë drejtori qështjeve evropiane në këshillin e sigurisë kombëtare të shteteve të bashkuara, ka thënë se kërë ministri Kosovës Albin Kurti dhe presidenti Serbis Aleksandr Vucic i kanë humbër mundësit për të vepruar në kryimin e asosacionit. A ju shprese NATO është e shqetësuar se rajonit i duhet vëmëndje, duke komentuar edhe vendimin e marrë në Bruxelles për të rritur pranin e NATO-s brënda Kosovës duke komentuar rolin e SBA-ve dhe BE-s në rajon, ai tha se SBA-ja dhe BE-ja kanë dyfishuar përpjekjet e tyre për t'u angazhuar në rajon dhe ata po e bëjnë këtë së bashku, teksa dhe shtoj se kjo gjë dallon nga epoka Donald Trump, kur Amerika punonte vetëm. Mendoj se në shumë aspekte Balkani përëndimor, rëshiti i ashtë radareve të ngritur gjatë e pokës e pas një mëdjetë shtatorit dhe pas luftës në Ukrajin dhe krejt papritur, njërësit janë shqetsuar se rajoni potencialisht mund të ecë në prapakthim madje dhe drejt konfliktit. Kemi parë partensione që janë rritur në mjetë Kosovës dhe Sërbis, dhunë është përtheu në veriu në Kosovës. Milora Dodik në Republikën Serbe po fletë për ndarje dhe për të bërë president i parë një Republikës Serbe të pavarur dhe me të gjitha këto problem, NATO është të sua se rajonit, i duhet vëmëndje dhe kemi parë vendimin e marë këtë javë në Bruxelles për të rritur pranile aleancës brenda Kosovës. Kjo, jo sepse ata po presin dhunë, por është një mënyrë për të prandajluar dhunën, theksoj kapqenë. Mendoj si leadershipin e Prishtin her pas here kanë tërmar hapa që nuk janë të dobishëm, duke shtyrë qështjën e kartave të identitetit dhe targat duke e caktuar, kretar të bashkive në veri, pa varsirë si janë zgjedru nga një pakit të si e popullësis, mendoj se duhet të këthejmë në një dialog produktiv në dërmjet Prishtines dhe Beogradit, sepse besoj se si u dhe rëfyësi që është para shtruar nga BEA, ka potencial real për të quar drejt normalizimin në dërmjet Prishtines dhe Beogradit, tha eksperti qështjeve të siguris nuk ka dyshim se të dyja palet për izvarisi këmbat dhe unë mendoj se të dy. Presidenti Vucic dhe Kriministri Kurti kanë hum për mundësit për të vepruar në kryimin e asociacionit të komunave me shumë i serbe dhe për të përmbushur angazhimet e tjera që janë paracitur në planin e BES dhe kësoja i. Si pas ti, Kurti dhe Vucic kanë luajtur me kartë nacionaliste në një mënyrë që nuk ka qene dobishme. Unë mendoj se duhet që Amerikanët të bëjnë presion bitë dyja palët, që BE-a të bëjtë të qartë se Serbia nuk ka rrugë të rritë anërsimit në BE, pa normalizimin e mardhënjeve me Kosovë, në deklaroj eksperti. Rezultati për fundimtare dialogut mendoj se do të jetë njoja e plotë e Kosovës nga Serbia, si shteti pavarur dhe sovran. Viti fundit ka dhe në reze drite dhe ersire, por mendoj se fakti që NATO-ja diskutoj se fundmi për Balkanin për endimor dhe e patin e kryetaj gjendës në Bruxelles, të se si Kosova dhe Serbia do duhet të bëjnë kompromiset të vështira, deklarojish drejtori qështjeve evropiane në këshidhe në sigurisë kombëtare të shteteve të bashkuara.